ndjekë materialin, tash është momenti të kuptojë se si do jenë temperaturat për ditën e sotme, po ashtu gjatë javës, e si janë parashikimet tutje, e si zakonisht si zotë tajnë, edhe sot e kemi kolegun tonë me ndimin, në mëngjesë me ndëmë. Në mëngjesë i fjusë. Si e? Mirë, mirë, falem dhe i fjusë, mirë. A ke pasë vikendin e mirë? Po, një vikendin i kënë shumë edhe temperaturat kënë nolë, kanë qënë kërësisht dhe 25-6 gradë, se si u vene, edhe atë këtu do rëbesh edhe pëse nështë ajo bashkë si parashiku me që shishte ditën e premë të që nështë akon me posë pak ma shumë, por ditën e gjeshme më duket kanë qënë pak ma shumë, për hopë na ka duka zinim ka posë pak ma shumë do rëbeshët shiut, atë këtu në do pjesë nështë ka ferizoje, ditën e par gjeshme pak ma në për cepet, Kosovës ka qenë ma në për Skoje, në për Kamenic, i Stëgë dhe Dragash në ato pjesë, po kryesisht do të thotë ka dominu ma shumë intervale me djelë kemi posë. Që shumë, ko që një farë motit mirë, edhe për më duket për jove sashme, vera po hem vrullë shumë vjesë. A, po jopim fund të shiota, a jo? E përshin, nuk e nuk për diha enda njerë, nuk për shfaqën fërë të sinjale, që ndoshta mundet më kry kretë, në të sezona shiot, për temperaturat, po më duket për dojnë me hi fuqishëm shumë. Super nëzat, a? Dhe unë i sapë i pejës, edhe si me thonë, pak kilometra, bëke shumë shi. Mandej është thot, nuk ishë në rashi, mandej një shifën e shë, mandej pak si djelë, thash o zëtë. Më do ke gjësajet qa të nkojnë. Reshe lokale janë arëllë është pak problem mi parashiku, do të thotë edhe modele parashiku, së është të lashe mi parashiku vendin specifik ku mundet me ra. Mundet për afërësish, për mrej Kosovë është teritori vogël që me mujtë me ta marrë me posë një parashkim që më përshinë që shtu komerashi. Po, viset ku ishin ofën malet, nuk i disa që shenë ato vende, po të ato po të shitë foreshën. Po, natërishë edhe i bashkë i ofën e kalume, dhe të tishtë e rosti në Kaqanë, në Hantelezit edhe në Kaqanëk. Ato breshët e mdojët, kukrat e mdojët breshët që ronë. Edhe ishë problemi, do të të më ndemi më posë analizës satelliturë u vrejke që do të të reja kumullonin busë që quhet, ka qëndru gati për një urë vetëm në atë pjesë, që do të të ka posë një potencial të madhë që mi bo atu kukrat të breshtin të medal me rrash ashtë mloja, do të të se ka posë një erë dvrullshme për i pushtë, do të të përshka këndzëtsisë, ari që ka qarkullu në përpjedze, do të t'i ka mojt pikat e ujit, i ka që qaqeri ka silë në parana për pjesë ku janë temperaturat e ullëta, do të t'ka rritë me kryu ato kukrat nohët breshtin që ma në fund graviteti i ka ngrejt më ndej. Po, kish pasë dhe dëme në Vetuna, kish në gjamat e Vetuna. Po, këto janë zakonshme paka shumë vjus, bashkë mëro me po, tash edhe dhe dhëtë fundit, ka posë kogjar breshen edhe në Itali, në pjesë Italis, në pjesë të Francës, më ndej edhe në disa pjesë të Amerikës, diku një poshënë për Torino dhe Forli është një qytet në Itali, këtë rrugë të mbushëna me breshën, pos me pasro burë, qa që do të të përjën të reshën atë e mëllot breshënit. Kështë që nuk duhet me nga që ditë nësë shuem gjatë kësoj vere, edhe të na ndër një pomje t'ilë. Ka gjasa, do të të? Po përshkëm një arvjus të shuem se do të të me slojdin e por, që ka përdel interesant këta 12 mujtë e fungën e dejmë prill, pa tjetër edhe njëherë dejmë prill, se moja halon nuk u kry krejtë. Po për nga delë që është periuda me ngrëtë në shënime për bashkëme ato të vitit 2013 për plus 2.1 gradë Celsius që pekallon edhe vitin kalendarek vitin e kalumë 2028 që ka qenë ndërmat në gratit edhe për 0.7 gradë Celsius. Që do tëtë nëse vazhdoj me temperaturat nëmëta edhe vejrës për edhe gjatë vjeshtës ka gjasa që këtë 2024 të apën qenë vitin ma ngrëtë në vendin të unë. Edhe përse përflitet në ashtë një nivel global mundet me te kalu, mirë po vendin të unë ndështë mundet me qenë maja nëllëta, a so për informatë si periudhë 12 mujore dhe të një vjetore, për momentin është e majt vitit 2013 që është për plus 2.2 gradë Celsius. Ta është me përmena të marveshja e Parizit është 1.5, dhe të thëtë për 0.7 gradë Celsius në dërro se i kemi te kalu që ato vlera.
Herën e fundit kemi pas edhe 2016 ka qenë për 2 gradë Celsius e prillit që porraditet si e treta. Dhe sa më të ftoftën, këto shënime mbetën këtë viteve të leta, do të minus 1.1, është 1987, 1984, 1985, që janë si periudha më të ftofta që po përfundojnë prill. Mirë po këtë herë do thotë jemi të shku kogja temperaturat nërë, dhe pëse maje nështë pak i mundet me ullë këtë mesatare se i ka pas temperaturat pak më të ullë, ta shoku dhe i treshënave, dhe natyrisht treshënat po janë gati dy fishe e sasis për mujnë majtë dhe i metani që i patëm për Prishtinë. Shkrim të slajdi tjetër të shkojmë cilësin e arit gjatë mujit prillë që shkë kemi pas këtë vetë në 2024-ën, për duket që ma mirë prej vitit kalumë. E po më dhe morsin, dhe të morsin që i patë temperaturat matë nalta, i patë cilësin e arit matë mirë se sot dy viteve të shkura, për tash për në ndelë edhe prilli, edhe qëka është interesant, se të mujit prillë, e vetë me janduhet tje shfaqet me datë një prillë, shkoku i plunit Saharian. Edhe përshjet këtë dhe thëtë që në Mitrovic, edhe në Prishtinë kemi vish ka një dit me te kalimit të grimcave për më dhjetë, që janë grimca matrosha që kërësisht shfaqet plunin Saharian të, po është edhe të Brezovica dhe thëtë kë një dit që për në shfaqet, edhe dhe thëtë ndohetja pak ma e modhe ka qenë vish për i plunit Saharian. Për në ishë kështu ndohetja diska nuk ka pas të tepër, po përshjet edhe krasimet mi pa këtu farë pitët, nëse i shuem me zyrët kusit dhe të që ka pas pak ma shumë duetje vitin e kalum, është Gjilani që ka pas edhe 3 ditë, si vjetë nuk ka pas heq, dhe kryesisht kanë dominu këtu në zyrët e gjelë për ta që më përgjësi ajri është maj mirë. Tasha kanë diku këtu edhe temperaturën, dhe që ka pas nevoj fort me dhejzë lonë djekse, kjo mbetë tash me këshu me bona shan... Që kjo me sigurin e fundë. Po më do në mu, se temperaturët pak matë nalë, e patë në prill, se sa në është ta vitin e kalun, po të shojmë tash edhe zakonisht prillin nuk i ka shumë, ndohetin shumë të malë, se vetëm janë temperaturët pak matë rrituna, maj tash mundet vetëm ozoni se përfatsur nëse rasisht ndohet, po edhe pse këtë maj nuk ka pas shumë gjellu, se që ndoshta me ndiku. Në të aspekt që me të i kalu o zoni se përfatësur, mu formu ma shumë o zoni edhe me pas të i kalimi. Oke, po shkojmë për këtë javë vjus të ashtë, të këthejmë i realitetit, që ka për në apret. Një valit të nëzitit, po ndo të. Jo, po bëhet gati Kasponja, kështu kërë kemë atë shizjetën e kusë që... A dhe këtë vitë Sponja pas ka me qenë me temperaturat ljata? Po naturisht, Sponja që mund i ka temperaturat matë nolëta, po këtë javë dhe tëtë vetëm po pritët ndërshëta deri ditë e najte edhe 20 gradë, si cius me arritë... 20? Po nga jugë dhe tëtë Sevilla, ato pjesë, Sevilla, Andaluzia, provincat që janë atë pjesë, që ndoshta mundet me kapë edhe 20 gradë Celsius, 38 ke parashikume, po me siguri që lokalisht mundet edhe dhejnë 20 me shku. Po prej Atlantikut ende po vazhdojnë me qarkullu shtjellat ciklonike, edhe kjo loja që po përshjet këtu rrëth detit zitë në Rumuni, Bulgari, kjo ndikon të ashtje edhe në këtë muëtin bivendin të në gjatë kësa jove, që më përgjësi po duke që do tjetë mëtë jo stabil, do të ti i pa qëndrushëm, që kryes është pasëndrushëm në atë kuptimin që ndoshtë ta mundën do të ketë intervallë me djelë, po gjithë mundën duhet me pritë mas ditë në ajerë dhe bërështë dika mundët mu zhvillu. Ok, shkojmë detajisht, të shkojmë të ashtë do të të gjatë javës, për ditën e sëtë me temperaturat jenë parapome me mëri deni së 3-4 gradë Celsius, minimalet vë që patën dikun rrëth 10 gradë Celsius në mëngjes, po do të drita e sot me kryesisht është e këthjellët. Kryesisht me djelë kome qenë gjatë ditës, na i rebesh shiu mundet mu pritë vetëm rrëth visë e malore, edhe të ndështë rrëth vargmalëve të sharit, edhe të ashtë ka vje në studion, vetëm i po shretë që i fillu në atje mu grumbullu, ka ljuboteni në atë pjesë, ndështë aja pjesë mundet me pasë ndë një rebesh shiu. Në ditën e nesme do të të jënë më ndaj rëbeshet pak ma të shtrimet, që do të tëtë nuk përjashtuat mundësia ndoshtë edhe në Prishtinë me pasë ndë një rëbërshiu. Temperaturat shënojnë një rritje ndoshtë adi 24-25 gradë Celsius, e më ndaj ditën e mërkur, ndoshtë anë një dëpërtim i ndë një frunë të ftëft, mundet pak mi zbri temperaturat rrëth 21-22 gradë Celsius nga mesi javës, do të tëtë mërkurën edhe tajten,
Po, të mërkurën, ka me pas intervale me djelë, mirë po mas ditëve që për përmeni, në nënstop duhet me pas parasysh që mundet me pas të rëbeshe shiut, ashtu dhe për tajten jenë pak ma të shpërndome në për teritor, dhe të të cikët ditën e martë, e ma ndaj ditën e premë të mundet me pas sërish pak ma shumë intervale me djelë të shku dhe gjatë fundjavës, do të vetëm kur dalim me 1 qershorë dhe 2 qershorë, do është ta mundit me pas ma shumë intervale me djelë edhe pishujem temperaturat vjost që veç pëmurin trendin rritës, do të të... Po ngrite. Po hypen edhe mbi 25 gradë Celsius edhe e afruen, do është ta ditë me djelë edhe dhe 28 gradë Celsius. Për momentin i jënë para po me pas ma shumë intervale me djelë. Mirë po për thëmë, mas dite mundit prapë se prapë me ndodhë, do është ta një rëbërshiu. Për momentin ashtu janë njerë për parashijet, edhe pse janë sinjalet për ditës premte, kanë qenë sinjalet pak ma të fuqishme që do tëtë njave në kërë dalim për i 3 qershorit, njave në partë qershorit, do tëtë përpritet me një fushat presionit nalt mu fuqizu rrëth rajonit tunë, që ndështë ta mundin me më të matë qëndrushëm edhe me pas këto temperatura matë nalt e mandej, me arritë edhe 30 gradë Celsius, edhe ndështë ta mundet edhe përmi 30 gradë Celsius vendet me edhe me gjatë javës ashme të të me arritë temperatura. A janë këtu tjash zakonshme në basë statistikave që e i poshë, këtë fillim, dhe të të fillimi që shuajt mundet me pas 30 gradë Celsius. Ndështë a janë pak e jash zakonshme është se është një periullë të kogja gjatë. Dikon pi, 94-tës, me 3 qershorë s'kem pas temperatura bi 30 gradë Celsius ishë dikon rrëth 30 gradë Celsius me 3 qëshurë vitit 1994, dikon të dhëtë gati që një 30 vjetë për bjën kjo varë pune, po të dhëtë viteve të fundet e kemi pas me 4 qëshurë vitin 2022, që ka në qenë temperatura 31.6 gradë Celsius, kështu që dhe më thonë pak e kemi ma ofër, po nëse arrim të me 30 gradë Celsius me 3 qëshurë, dhe të për vitit 1994, ka qëhet s'kanë orë temperaturat në përshim përmi 30 gradë. Po, dhe tëtë, kjo është në shtatë që e lojmi kërësurë, që dhe tëtë për jove nashme, po pritën 30 gradë Celsius, edhe po thëmë që qërshuari po fillon furishëm dhe tëtë me ordë, me temperaturat nalta, me siguri që edhe në rajon, ka me posë temperaturat në ndëmat nalta, si të mës nga Shqipëria, pa tjetër që atje mundin në shtarë edhe vend, edhe ndështë edhe 33-34, apo ndështë edhe 35 gradë Celsius, ku me ditë. Ok, shkojmë të... Po në kujtot kërë kemi qenë në dimën, ke thonë që edhe që shoni kemi qenë një muj gëgja në regullë më në kalu dhe pushimet venhonin me gërë zëndur mahinet, gjitha ta që se dojnojnë zetit e madhë, po edhe që ashtu... Sinjalet janë... Pas ka ndalë për në shikimet. Që një 2-3 muj vjo sinjalet janë për verën me... që do t'jetë ma nëzirë, do t'ko me pas temperaturën, në është ta s'po thome temperaturën ekstreme, po këtu ditë tropike, këtu temperaturën bitë 30 gradë, si s'kusën të është ta mundën me qenë ma të vazhdushme, do t'otë ma shumë. Kjo në është ta një aspekt është mirë që do t'otë të verë ma nëzirë, po në një aspekt tjetër mundet me qenë ma se ne pak ma fështirë, këtu stuhit mundet më zhvillu pak ma shumë, se ka potencial ma të madhë, ma ndaj ku pi përmeni këtu urve të mas ditës, më dojnë mundet mui me pritë si kukrat bërështit dhe ma shumë më dojnë me pos ma të lashe. Ok, shkujmë të slajdi tjetër, të shkujmë të ashtë për rezet ultravioletet, dhe tëtë, që këtu ditë me djelë, dhe tëtë, vetëm jenë nalta, dhe tëtë, është kjo rëziku i lartë për i tyne, që dhe tëtë, duhet orëve të mes ditës më largu, do tëtë me kërku sa ma shumë hije, me kufizu djelosjen, më ly me krema, syzët djelit me bojt, kapela, që do tëtë vetëm ka fillu do tëtë djelosja me qenë pak ma e fuqishme, do tëtë edhe është mirë pak më mbrojt, kërësisht orëve të mes ditës, do tëtë edhe pëse ndashtë ati kush ka qef me nejtë në djelë ma shumë, po duhet më rujt pak se mundet me ordejt e djegel kurës pandej. Ok, shkujmë të ashtu të trendet stinore të shkujmë ma detajesht vjosë, në basë shërbimet me Gjerman të motit, po parashijet që do tëtë 3 mujtë e ashme, do tëtë të pasë parasysh edhe mojnë, edhe pëse mojnë vetëm kalej, po edhe që shkujmë i koriko, po shijet që probabilitetin e kanë
me qenë temperaturat nalta mbi pjesën më të madhe të zeut, dhe sidomos edhe mbi vendin tuaj, përfshihet me këtë rrethë të kuq që ka besueshmëri të madh, se temperaturat probabiliteti është për 80%, mbi 80% që ka me pas temperatura më të nalta, e saj për këtë treshna, edhe pse maji ka tepër i pasur me treshna, po ndoshta që shuaj korriku mund me pas më pak treshna, që përfshihet në bazë këtyre rrethëve me ngjyrë më të verdhë që do të thotë mundet me pas më pak treshna, edhe pse Evropa e perëndimuar edhe pjesë qëndruar edhe një pjesë linduar e ofër rajonit tuaj mundet me pas më shumë treshna, që aty këtu do të thotë ku maskuin ndoshta mundet edhe pse që shuaj korriku mund me qenë më të nxehtë, aty këtu ku maskuin ndoshta mundet me pas ndonjë rrebërshiu. Ajo pjesa si lepën e kujt, cili shtat? Cilërius. Si për në atje natë? Skandinavia atu, po anë atë pjesë, do të të Suedia, Norvegia atu, vetëm për parashiet me postë, do të të më shumë të ishë. Edhe pse për momentin e kanë, është muat shumë i qëndrushëm në atë pjesë, do të të gjatë mojt e kanë postë temperatura shumë të nolëta. Që është për ta gëgja luks me postë në të. Po e kanë postë një muat më të qëndrushëm, po ndoshta gjatë qëshuarit edhe korrikut, me qenë se në birajonin të nëse jenë këtu temperatura më të nxehta, atëri fusha të presionit në altë i kemi ma shumë mbi mëzdhe, e në atë pjesë e rehin ma shumë do të të ciklonet edhe sielin ma shumë treshëna. Pra të edhe për duket që kome pasë ma shumë treshëna në atë pjesë, Oslo, Stokholmi, edhe Helsinki, ato pjesë do të të kërë qendrat e shteteve skandinove, mundur me pasë ma shumë treshëna do të në këtë tërmujur. Shkojmë të tërmujurë e verur, të ashtë për i qëshoj deri në gusht, sinjalet po na metin e ndet fuqishme e vjus që temperaturat me qenë më të larta. Do të përshihet i rrallëve që janë edhe për të sënë... Ekstrem të kuqë. Ekstrem të kuqë, do të që probabiliteti është i nalë që ka me posë temperatura më të nalë, të madje pak 50-70% për parashihet edhe ofër Evropës qëndruar, do të edhe në pjesë Gjermanisë, apo edhe Polonia e Ukraina, këto pjesë do të mundur me posë temperatura më të nalëta, asoj përket treshënave, e të treshënat probabiliteti është ma i ullë të pjesën ma të modhë, me zdiët për dhe pjesë të Francës, do thëtë që ka me posë ma pak treshënë, asë do mësë në mbi rajonin të unë, edhe pëse besushmëria nuk është shumë e nartë, me mëse janë rrathë pak ma të vezhjel, po përshjetë që Iberia e ka mungesën ma të modhë dhe treshënë, që do thëtë në atë pjesën është ta mundët me posë tatësi ma të modhë edhe temperatura ma të nalta. Po përmbetët do të pjesa verjore e kontinentit me pasë më shumë treshna. Shkrim të ashtë pak të mujtë vjeshtur, do të pri gushtit derin të tur, prapë përmbesin sinjale që temperaturët me shantë nalta edhe në këtë periudhjus, dhe më thonë edhe nëse edhe ma si po dalim kajtë ka vjeshtat të ashtë përshkojmë, temperaturët po duke që mbesin më të nalta në pjesën më të modat kontinentit që do të të ashtë pak një verë E shtyme do të tëtë që mundet me zgjatë edhe gjatë mujt shtatorit, me i pas temperaturat pak matë nata mbi vlera normale, kur po thëmë mbi vlera normale, pa tjetë që edhe shtatorit mundet me pas 30 gradë se cius. Rezitja së për nashko i ka domë. Jo, bashkë jo, do të mujt me shvizu edhe për ma vënë. Mirë po, të treshënat këtu të përshjet një probabilitet i mund shumë që do të këtë tërmujur, atë është tashma se shkojmë vetëm ka vjeshta, jënë do rrathë me njërë të hirtë që povrejnë bi Shqiprinë atë pjesë, do të ndoshta mundet me pos treshëna në atë periudhë, do të mundet me fillu gjatë sezonës vjeshtuare me pos treshëna, po përmbetet kryesisht pjesa ma modhe kontinentit me këtu me njërë të vjeshtë, do të mungesa povrejtë, po dalohet edhe në këtë periudhë, do të pri gushtit derin të tur. Edhe në një farë mënyre, këtu të ishën ashe i patë e maj nëse realizuat që këtë trend, atëre është mirë që i patë më këtu të ishën ashe më nga përgatit për një sezon më të thotë dverës që ndoshta mundet me zgjatë edhe pak më vjeshtë, po me cikurim në nëntori me djetori kërë në vinë, janë reshën atë më të posën ashe i ka Prishtina, dhe të mas mojët e qëshurit, kështu që mandej, po përse që mundet më këthy ta manë me posë treshënat të mira, edhe licenat të akumuluse me posë ujë, ta manë që rrasësht nëse ka mungjes gjatë mujve veruar, mujë vjeshtuar më ndaj me vazhdu me mushë.
Këtu kanë këtë virus tash të vetëm të presim apo na del çaj parashikim për javën e ardhshme 30 gradë Celsius. Okej, vish për shpeson që kokrez mos me pas, mbleshim. E basha. Unë dhe mi pon kokrez shep. Po po, çashtu çashtu shujt. Ose dhe bleshen. Kokrez. Njëjtë është. Okay. Dhe pse mu pakëm tut. Ko një një ashtë të një, nuk më pëlqenë dhe shumë. Ja, në është pak të shtu se është. Po, nuk e di, në zetit e prinsim, se tash është dhe sezona e vinës, edhe përshpeson që mandej s'kemi me pas kësi loj luhatje, sa shumë fëtof, sa shumë zetë, se për andi kënë keqë. Në pas këti në pas të rendeve që i pomë në shaju, edhe pse ato mundën me sen, po kërësysh po parashit, me pas temperaturat nëllë të njerë. Okej, me ndem falindin shumë. Mbetet që shikurs me e qëndru me mendimin për në motin. Ma shë shuaj, më ndaj... Edhe për gjitha detajet edhe saksit tjena. Bashë.